Thirrja kreu të BDI-së Ali Ahmeti për vetting për të gjithë personat që kanë mbajtur funksion shtetror në Maqedoninë e Veriut në 30 vitet e fundit ka përplasur Ahmetin dhe kryeministin Christian Miskoski, pasi ky i fundit të thirrjet e Ahmetit për vetting i cilësoi si humor i mirë. Mendova se me daljen e BDI-s në opozit, kjo loj satire dhe humori përfundoj, por kështu vazhdojnë, nuk ka problem. Këtë loj humori dhe satire do të adëgjëm në periudën arshme, kështu që do të shohim deri kur do të shkojnë si parti politike. Kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, thosë se ligji është propozuar para 4 vjetve dhe bëri thirrje që vettingu të bëhet me pjesëmarrje të Bruxellit dhe Washingtonit, ndërsa duke i përgjigjur Miskoskit, Ahmeti tha se filma nuk bën dhe se nuk është skenarist Hollywoodi. Le të hapet hetim, si u pasuruan dhe që pasuri i kanë të gjithë politikanët në Maqedoninë e Veriut të sotshme, për 30 vitet e fundit, le të hapet hetim për të gjitha partitë politike në vend, për 23 vitet e fundit të ekzistencës edhe të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe ta shohim humorin se si do shkoj. Filmat Hollywoodit unë nuk bëj këtu. Dhe nuk jam skenarist i Hollywoodit. Letornojnë, t'i bëjmë të gjitha. Ndërkaq, edhe njëri ndër kleret e Vlenit dhe njëherit edhe ministri i Shëndetësisë Arben Taravari komentoi deklaratat e Ahmetit, i cili bëri thirrje për bashkim të partive shqiptare për siç tha ai, për t'ia treguar vendin Miskoskit. Taravari tha se Ahmetit i duhet adaptimet e qendrës në opozitë dhe sipas Taravarit, Ahmeti po mësohet me opozitën.